Jeton prej sa vitesh exact? 18 vjet. Prej 18 vitesh në Shqipëri me familjarët e tua, apo jo? Po. Okay, dhe ke njerëz të tjerë të afërm që jetojnë në Turqi. Po. Sa shpesh e ke vizituar Turqinë gjatë këtyre viteve? Të them realitetin, hera fundit që kam shkuar ka qenë para 5 vitesh. Para 5 vitesh? Po. Okay. Si është atmosfera atje, si e gjen ti veten? Nuk e se ndihem shumë lirshëm. Sepse kam pak vështirësi kur komunikoj ose dua të bëj ndonjë shaka, ndonjë gjë, kam shumë të vështirë në gjuhën turke, po në gjuhën shqipe e gjej shumë shpejt veten, ndjem më e lirshme. Edhe si faktikisht ne shqiptarët jemi pak më mendihapur dhe në Turqi janë pak më fanatizmi ekziston shumë. E ke ndier në ato raste që mund të kesh vajtur atje? Po, e gjëja parë janë tatuazhet që kritikohen. Ti shohin me vëmendje edhe kanë një lloj reagimi ndryshëm pastaj? Po. Okej, këtu nuk e ke këtë. Jo, nuk është fare. Fare. Po, janë shumë lirshëm çdo gjë.